Parë po e bën në Vienën dhe cilat janë ndoshta kushtet që u ofron qytetarëve të Vienës që përsëri ta marrë këtë epitet? Po me vërtet jemi të kënaqëm pasi jetojmë që 25 vite në Vienë, që Viena zgjidhet, siç e thatë edhe ju, që 11 herë si shteti më i mirë për me jetu, do më thonë merën shumë faktor për bazë, kualiteti jetës, do më thonë shumë fusha. Viena ofron për gjitha shtresat e njerëzve të njëjtat kushte, do më thonë që ofse fiton shumë pak, mund është me jetu në një standard koma, do të mirë, gjithashtu shtresa e mesme, se elita e qytetit jetu njëjt e opo të pasurit. Qka bën të mirë Vienën? Mendoj që Viena ka trashigua dhe nga përëndoria një zhvillim të mirë ekonomik, si kemi shumë teatrë, shumë muzeje, shumë kulturë, anë mbanë Vienës, me gjithat edhe në kohën moderne, investohet pandër prej në rritjen e cilësisë e jetës, në rrugë ujtëve që kemi në qytetet më të mira në botë, Viena ka dhe ujtë më të mirë në botë. Sa për informatë, investojnë, do më thonë, prej Alpeve vjen ujtë këtu, jeta sociale, jeta e natës, fëmijët kanë shkolla, kanë organizimin e transportit, është perfekt në Vienë, me 1 euro në ditë, në Vienë mund të shkosh kudo tërë ditën, qofse e merë një biljet vjetore, do më thonë, është mateja 365 euro biletën vjetore, edhe i shfrytëzon tramvajt, i shfrytëzon trenat nën toksor, autobuset edhe çdo transport publik. A janë qytetarët e Austrisë edhe Vienës tani, më konkretisht më të lumturit për derisa kanë edhe kushte kaq të mira si që jeni duke thënë, me këtë rast të ndërlidhemi se pse po e bën pra Vienën vendin më të mirë për të jetuar, çka ka më shumë Viena se vende tjera? Disciplina e Gjermana është një uftën, dhe më thonë Viena kryesën, me disiplinë. Se cilë qytetar është tepër i disiplinuar, në qoftë se, jo vetëm për shtetin, po në qoftë se qytetari është në parregullsi e raporton me një herë. Do të thonë ose ta tërheq vërejtjen. Në qytet, qoftë se është se hudh mbeturina, që është shumë për shembull, na jetojmë në Prishtinë dhe shumë që i gjun mbeturinat aty edhe as nuk reagojnë si qytetar. Do të thonë qytetari është shumë i përgjegjshëm, e din që me taksa me tatimin që ja ka pagu vet, është ngritur ai nivel i jetesës, edhe nuk lën, do të thonë është drejtari kryesor i cilësisë së jetës në Vienë, është qytetari i Vienës. E në këtë rast, duke potencuar edhe përmendur disiplinën, çka po e dallon Vienën me Prishtinë përveç edhe mbeturinave? Çka tjetër e dallon më shumë që edhe ju, përderisa jetoni edhe në dy vendet, mundeni me evrejt? Po, unë jetoj në dy vendet edhe më në natë kulturë me bë edhe në Prishtinë të njëjtën. Për shembull, mbeturinat i bajnë gjep deri te shporta kryesore, ose i bajnë çantë, ose nëse shënjën rrugë e marrëse, nomi zbohet, ose shkojmë piknik, për shembull, shkojmë bjeshti stogu prej kaviju, në sho, shkojnë njerëzit piknik edhe marrin për piknik gjërat edhe i lonë aty, kiset. Për kundra zi, qëtetarë të ndërgjeshëm, i marrin me veti që i hudhen në vende. Kjo është një rol shumë e rëndësishëm. Po edhe ndërgjecimi, krahas me ndëshkushmërin. Dhe në ndëshkushmëria nuk egzistan, edhe për atë arsye bohen gjërat ad hoc. Me gjithat, do në punë e madhe se Viena që shtam është që 500 vjetë, qytet modern, ju modern, po ka kalu në për fazat të themelimit, është në kreun e botës gjithëherë, bohat me kontinuitet. Me gjithat, vedia qytetare me ndaj të na komplet mungan, duke fillu nga parkimi i kereve. Unë e kur dhvim Prishtinë, për shamëllu, në pëtham këtojzat, edhe pse nuk e bëjat gjë, shkoj para dyrës, shpis time e parkoj kirën edhe pse nuk është e lejume e pengoj spare, e pengoj fmin tem edhe grun tem ose prind temi për mës me kalua, se edhe në Vienë nuk ndodhe, e se vjen polici edhe nuk kalën pa të ndeshku ose pa e hi kirën prej aty. A kemi mundësu në herë në si Kosovar të themi më saksisht edhe me u vetëdisu që gjënë atina nuk duhet me ndodhë sepse nuk është në regullë? Pasi unë kam edhe shumë kontakte edhe mbajmë konferinca ekonomike, po mbajmë edhe takimet ndryshme, edhe me bashkëdhetarë, po edhe me institucionet atje, më duket si nuk e kem kuptu që jemi shteti pa mbarën, se kem kuptu që na mas pari ditë me dashtë vetën tonë, se kem kuptu halasi cilësin,
e jetesës e bëjmë na, qytetarët, nuk vjen prej Zotit. Si ti kuptojmë këta, edhe për kënd e bëjmë për fëmijën tonë, si ti kuptojmë këto, kemi ndryshu veprimet tona. Qose krejt 300 ose 400.000 Prishtina sot, ose krejt Kosovë, korrigjojnë veprimet e tyre mrena dite ose mrena muaj, sigurisht që 50% kualiteti i jetës do të përmirësohet në një muaj të ardhshëm. Po. Aty edhe t'ju bëjmë presion, presion të arsyeshëm edhe institucioneve, edhe të punojnë në institucionet në kualitetin e jetës, gjithçka ka me shku në rrugën e duhur. E vërtet. E të kthejmë të shqiptarët në Vjenë. Sa ka shqiptarë në Vjenë edhe sa janë të sukses? Shumë ose ndoshta edhe përgjithësi në Austri? Shqiptarët janë, sidomos këtë gjenerata e dytë edhe treta, janë të i përmjën të integrum këto, edhe kanë biznese, kryin shkolla, kanë ambulanta, janë mjek, janë ju dheqin kompanit e mdhaja si telekomin edhe shumë gjëra tjera. Në gjithat, tash si komuniteti biznesu, si sirjet i biznesit, ne shikojmë gjdo hen nga vendlindja, mundohëm të lidhëm me vendlindje që kualiteti jetës të bëhet edhe me vendlindje spaku, jo sikur në Vjenë, po spaku të bëhet sikur në Salzburg ose dikon tjetër. Shqiptarë po përparojnë këtu, me gjithat, vetët shumë për të bërë. E qartë, Zoti Blaka, ju falenderoj shumë njerë për kohën që gjithët të ishë zotë pjesë e emisionit tonë, të diskutoni me sa do pak në këto minutat të shkurtër për Vjenën, për edhe shqiptarët atje. Ishte knaci, falem deret. Falem deret për juve, falem deret për mundësi, më bje mirë që ka edhe emisionit tira dhe që po dalim për i politike, do më dhëmë po debatuat, ose po flitet për kualitet jetës edhe për gjërat të prekshme, cilat më ndaj që du të me konë emisionit shumë, të shikushme, po duhet me kone edhe gjdo kohë, në gjdo moment, qoftë edhe këtu ndikojnë në rritjen e vetëdijes. Në jetën e gjithë shoqërisë. Faleminderit edhe juve, Gnaci. Falem nga Vjena. Shikues të nderuar, ne edhe këtu po e përfundojmë edhe këtë edicion të A Live, për të takuar përsëri nesër.